Zgjedhja e degëve të studimit pas provimeve të maturës shtetërore është një sfidë më vete për gjimnazistët. Nxënës të shkollës së mesme Ismail Qemali tregojnë se kanë lëkundje në preferencat e tyre, megjithatë fal këshillimit të karrierës ata kanë arritur që të kanalizojnë idetë e tyre duke mos u ndikuar nga rrethi familjar apo shoqëror. Gjë që ka qenë vet e menduar, s'kam pasur ndikim. Thjesht mund të kem pak lëkundje me veten se për çfarë degë do të vazhdoj, por që deri tani kam marrë një këshillim të duhur dhe besoj që një pjesë më të madhe kam për degën inxhinierisë informatike. Kam pas ide të fortë që në vit parë, por që më ndashur disa muaj të kalojnë që unë të jem koma më i sigurt. Këshillimi i karrierës sa kanë ndihmuar, kemi bërë orë me psikologë, orë me mësues të fushës që na kanë dhënë një ide të përgjithshme sa të vazhdojmë lëndët e tjerë sa të aftë jemi neve dhe që kërën pak dhe i denë të qashme mija për në. Donë se puna në gjimnazin Ismail Qemali është intensive për këshillimin profesional fal orve të dedikuara për këtë gjë, disa primaturantëve shprehen se kërkimet individuale luajnë një rol të rëndësishëm që ata të qartësohen për profesionin që duan. Jam munduar që të punoj dhe vetë edhe të jem sa më shumë e përgatitur për edhe për maturën tani edhe për universitetin më pas. Mësuesja përgjegjëse për këshillimin e karrierës në këtë gjimnaz, Brikena Kulolli, tregon se maturantët kanë interes të lartë për të njohur me degët e universiteteve të ndryshme dhe në veçanti ndryshe nga më parë, duan të dinë se sa mundësi u ofron tregu i punës me zgjedhjet që bëjnë. Nxënësit janë shumë të interesuar të marrin informacione të ndryshme jo vetëm për degët e fakulteteve, por dhe mundësitë e punësimit pas, domethënë ata të mbarojnë karrierën, se në fund të fundit si të gjithë, ata duan të kenë një punë që të jetë e përshtatshme ose dhe t'i afrohet dëshirave dhe nevojave të tyre. Ndikimi i pandemisë dhe mësimit online sipas mësueses Kulolli ka ndikuar që gjimnazistët të kenë disa mangësi, gjë që janë përpjekur ta kompensojnë duke ofruar këshillime që në klasën e 12. Kontakte kam pasur dhe me psikologun e shkollës dhe me asistentën sociale në këshillimin e karrierës gjithmonë, në uljen dhe menaxhimin e stresit për t'i qetësuar vetëm për provimet, sepse nuk vjen vetëm nga provimi stresi, vjen edhe nga ajo që i pret më pas të ardhmen e tyre. Si dhe kanë kërkuar pasi mund të kenë qenë online, kanë bërë pyetje dhe kanë shkuar dhe vetë në fakultetet përkatëse ku janë të interesuar për të pyetur se cilat janë mundësitë të ofertat që ata bëjnë. Në klasë të 12 fillon dhe kontakti drejt për drejt me fakultetet, ku ata komunikojnë me përfaqësues të specializuar që janë të fushës përkatëse. Këshillimi profesional është një faktor i rëndësishëm në orientimin e nxënësve gjimnazist për përcaktimin e studimeve dhe zgjedhjen e profesionit të ardhshëm. Pas përfundimit të maturës shtetërore, aplikimi në universitet kryhet përmes formularit A2, i cili bëhet publik pas marrjes së notave të provimeve me zgjedhje dhe pas daljes së kuotave për në universitet. Çdo maturant kandidat ka mundësinë të zgjedhë 10 degë në fakultete të ndryshme të vendit, të cilat mund të rendisë sipas preferencave dhe mundësive për të shpallur fitues.